Jo thash, gjakmarja vion, kur nuk ka shtetë. Pse ka dalë gjakmarja? Ka që me kodë. Ka që me kodë uh, zakonarë. Mm -hmm. Dhe i rrevë, bile. Dhe kërë të Pse ka dalë, se s'kishtë shtetë. Dhe ne vazhdojmë të jemi në atë pozitë, të la. Në kone komunizme nuk ishte. E dënonte të me vdekje, e ti tjeve. A i ishte një regjim totalitarë. Por këtë e zhjithi. Kush e këmarja Pse? E dënon të me vdekje? A këmarja? Në kuptova, po. Do më thënë e kishte... Vrasjen për akmarja e kishte vrasjen me rrethanat cilësua cil cil e së të larta. Do të me vdekje. Naturisht, ne tani se kemi dënimin me vdekje. Por ajo është është, ajo është krim jo, jo normal. Por, ku, ku e zbut optika ime faktin që ndodhë kjo, s'ka shtetë. Dhe ti thua, në komunizm, të pak kjo pik ishte që askush nuk gudzon të vriste për gjak marja. Aja, ja, kishte, ata e kishte një interesin e tyre, që nuk mund të linin dhët që krimi të kryon të pështjelim shakjerar. Në kuptaj. Ata së linin e të kishte, ajo e totalitarizm, nuk diskutohet. Mirë. Po unë po ja mora si shëmbu, që ra, ra, këmarja. Oke, e kuptova, e kuptova, ati që thatë. Mirë, do kalëm të flasim për... Kurse aktualisht ajo është ani dhe për një gjithë e Për një gardë. Po, po, e kuptova. Të lutëm. Për naftë, karburant ka njësur kjo. E Nikulaj Melek Stakaj. Kjo e vrasi së biznesmenit. Vetëm për karburant. Mirë. Jo, po ka vazhduar me vrasi... Që nga 96 dhe të gjashta, tani. Po. Do të flasim për politikë. Ajo, në jurisprudensë, kjo e luft fisnare. Po, pra, po. Luft fisesh. Rajo? Dua një Por koment? Por edhe ajo, prandaj, se nuk ka shtet. Se po të këtë shtet, shpigove, do, e do jetë burgu dhe ata s'kam se, s'kam se, se e shketsohen. Dikjoni të themi, e drejta, e drejta, e drejta penale anglesë dhe, dhe sistemi anglesë për, për, për masën e dënimit për vrasjen, uh -huh. e disi thosh, duhet kemi parasysh dy gjera, shteti, shteti ka, shteti ka e ka, një interes në vetë, goditin penale, për, ruajt janë edhe, edhe, edhe mos lejimin e krimit në të artmen, kurse individ e ka akmarje. Dhe për të vendosur masën e dënimit, duen marrë të dy aparasysh, edhe interesi shtetit për parandalim të krimit, por edhe interesi individit për hakmarje. Pra hakmarje e kur të ge në shtetet të mdha, e në të ndoj këtu, dhe nuk ka sësit mos egzistoj. Por posua që nëse ka një shtet të fuqishëm, ja del të ndalosh. Nëse ka një një shtetë të fuqishëm, ja Lijon, dhe të ndalosh... Ligjorë, në gjitha, e ndalon. Po, sepse e, a, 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 vjen me vrasje. E kuptova, e kuptova, gjithë logika Nuk qithua. dënohet vrasje e parë, vazhdojnë të tjera. Ja, pjotja ime i ja, është, si kur të marim këtë, në një mënyrë generalit, përgjyshme. Po të kje dënuar vrasës i parë, që ka bërë vrasin e parë, ndalon të. Po. Rekë, pra do flasim për politikë. Dua një opinion të ndin, është diskutuar pa fund për posterin e Belind Këlliqit me gjestin me gjishtat e mesit. Uh, ma të regoni pak posteri? Që kjo, së e kam parë. Ja, ta të regoni tani, është e për herë të parë. Duart e Belos, kështu i drejtojnë korupcionit në Tiran, gjysë më fytyre, me uh, dy duart me gjishtat e mesit, pra i ofendon, po themi, ata që bëjnë korupcion në Tiran. Uh, si të duket, fillimish, me qënë se për për e rëtë parë? nuk është jashtë. Se nuk ka Ka goditë të korupcionin, apë? Po, për korupcionin e ka, gjithmonë, Po, mënyra që ka gjetur, po themi për të bërë fushat me, me këtë gjest me duar. Se o komentuar shumë, për shumë, Rama tha, nuk duat flasë për këtë tha, po, ka ofenduar gjithë votusit. Dhe i tha, nuk flasë me njërës që, nuk flasë për njërës që dalë Një, me gjusë në fitur. Po, kjo e ka, po, ka të rejshur vëmëndin, po themi, me këtë. Ata e ka në politikë, sepse e ka në kundrështarë. Tu si të Mua nuk më duke se është elokuente, por nuk ka nëjnë gjëfyse. Je modern, avokat. Urdo? Je modern. Nuk të nuk ka nëjnë gjëfyse. Por, nuk është elokuente. Nuk është për... Nuk është për të fituar zgjedhjet. Pse? Po se është ajo këtë thoni gjishti mesit. Ah, okej. Okay. Që kërë e shprek shtu thuaj? Po e simbol dhe gjishti mesit, nuk është fakt. Jo, jo, pa tjede, pa tjede, <laughs> e kuptoj për simbolika për flasim, për nuk më duke së gjithë simbolik që mund të fitoj zgjedhjet. Në këta drejti me kisha, për, uh, ka, të, as, nuk ka fyrë asë këndë. Nëse do të ta këshilon të po themi stafi ytë në periudhën kur kandidoje, do ta abëje? Ja. Ja. Po kini parasysh një gjë, unë jam i pari që nuk e përmënda fare këndështarin.